Some call it fate, some call it love. Përshëndetje nga Gjakova. Sa vaj simpatike. Përshëndetje. Si quesh? Quam Alma. Pse ke ardhur këtu? Po ja, gjë që më bën më së shumti të lumtur të këndoj dhe dëshiroj ta bëj pjesë të pandashme e jetësime, gjë që mendoj dhe shpresoj që do të bëhet e mundur këtu në X Factor. Të urej shumë sukses në atë gjë. Do të japim edhe një mundësi tjetër të këndosh dhe diçka tjetër që të kemi mundësi që të vlerësojmë në 360 gradë, edhe pse mua më duke interesante të këngë e parë. Come over, stop making a fool out of me. Why don't you come on over, Valerie? Alma, do t'jap një po sot. Faleminderit shumë. Një po. Më vjen keq për mua, jo. S'është për mua. Më pëlqeve shumë, më solle atmosferën, më solle këngën shumë bukur. Dhe pse jo, unë do t'a them pa tjetër sot një po. Mua më duket që Alma akoma nuk e ka zbuluar atë thelbin artistik brenda vetes dhe do doja që ky thelb të zbulojë në X Factor, kështu që do të them po. Faleminderit shumë, shumë faleminderit. Gaje, pse vjen këtu, qëfar ke bërë, kush është babi jot, kush është mami, numri këmbës, sa peshon, numri pashaportës gjitha. Unë që jemë Gjontilio Sulua, vjen nga Saranda. Pse vjen X Factor? Të konkuruar, më qenë shumë muzika. Grenade for ya, throw my head on a blade for ya. Oh, oh, I just don't turn on this painting. Take a bullet straight to my brain. Gatrova. Kjo ishte. Gatrova fjalët. Ishte lapçe me anglisht. Në lidhje me intonacionin je absolutisht jashtë. Un jam shumë në dilemë. Për sot më duhet të t'jap një jo. Un po ta jap një shans, Gjontile po. Edhe un do t'jap një shpresë. Atëherë do t'jap po. Për momentin, edhe unë do të them jo. Kristina, vi nga Durrësi. Çfarë të ka shtyrë më shumë të jesh pjesë e këtij edicioni? Të merja pjesë në X Factor është një ndër spektaklet më të mrekullueshme në të gjithë botën. Do you believe in life after love? I can feel something inside. Strong enough now. Well, I know that I'll get through this, 'cause I know that I am strong, 'cause I don't need you anymore. No, I don't need you anymore.
Komshinët e tu duhet t'jenë shumë të lumtur që t'kanë pranë. Imaginoj sa zgjohesh në mëngjes që gjithë komshinët që hapin dyert edhe të dëgjojnë Kristinën. Ishte vokal dushi, më kupton? Je akoma e papjekur vokalist për ta thënë but. Për një moment edhe që esha, më kujtua dikur kur vija një kaset dhe kapte shiritin majtofoni, ashtu më duk më kryua pak zëriot, por më vjen keq, unë do të them një jo. Në pak, mua Kristina më duket që i ka elementet e X-it. Por i ka kështu. Do më thënë, Kristina të duhet edhe pak që... edhe pak punë. Mirë? Kështu që më duhet t'jap një jo. Kristina më vjen keq, jo. Edhe unë do t'jap një jo sot.